këtë javë të transmetimit të ftesë në pesë, por të parën për këtë muaj, të parën e njësine të re nga ana tjetër. Do t'jemi në disa biseda për mbletëse sot, do të marim disa argument që ka ndodhur në showbizin shqiptar, që nga flokët e Kjarës, që pse i prej ndërsa është atëzanë se nuk është mirë, e të Drake që ka bërë një këngë, por vëmëndjen e ka marë a i dedikimi për Shqiprin, e sa argumentet të tjerë dhe cilët do t'i diskutojmë, por pak më vonë. Për para showbizit, në pjesën e parë, do t'jemi tek arti, do t'jemi tek kultura, tek një emër shumë i madh i dhe shumë i mirë dhe shumë i veçantë i muzikës shqiptare. Dhe shumë kohë pa dhënë një koncert kështu, vetëm dhe përballë njerëzve në një skenë si ai i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, do t'jetë Ronan Ishliu. Na i thot me njëherë, vetë ajo, Ronan Ishliu! Ju përshëndetje, për të mundësi bashkë me fanin e top të gjithë të pranishmëve në hapsirën tuaj të emisionit dhe gjithë atyre që po na shohin. Ju përshëndes për zemër se vërtet më pas ka marë mali, po e vrej nga... Pra të ka mëmbuar edhe ty, se neve nga ka marë mali për ty, Rona, dhe jam shumë egzuar që jemi në këtë komunikim së bashku, për një dalje tënde në publike, si çdo jetë ai së hënës në Teatrin e Operës dhe Baletit. Por përpara se të flasim për këtë, si kanë qenë këto ditë për ty? Si je ti, fëmijët, si ka kaluar një verë e tërë dhe vjeshta që sapo përfundoi? Po ky vit posaçërisht ka qenë një vit shumë i bukur me shumë aktivitet dhe kam qenë pranë muzikës në një dimension tjetër. Letësemi në atë të si përmarjes ose organizimit ose menagjimit. Ndërkaq, për dalim prej tre viteve të tjera, ky vit ka qenë edhe me pak më shumë prezentime. Dhe më thënë, kam nisur më në fund pas një periude pauze që e bëra me vetë dëshirë, dhe më thënë, shka këtë dy fëmijëve të mi që ishin, si me thënë, një gjë të cilën kam dashur shumë dhe ndodhi në një moment që e desha forte dhe mendova që i gjithë fokusi duhet ishte te fillimisht te Noa për një vit e kusur, pastaj Bardyli që ishte një befasi tjetër që ndodhi në kohën e Covidit, është një Covid baby. Dhe pastaj pauze, domethënë nisa angazhimin le të them si sot një vit, domethënë në këtë periudhë me koncertin e parë që kishte për qëllim sjelljen e traditës së dikurshme të qytetit të Mitrovicës, atë të big bandit dhe kombinimit të muzikës jazz me muzikën e vjetër, dhe e bëm si premier këtë koncert në Mitrovicë, pastaj vazhduam në Prishtinë, në Gjilanë dhe në disa pika të tjera, ndërka që jam shumë e kënaqur që dhe e lumtur që këtë koncert do ta sjellim edhe në Tiranë. Viti ka qenë me angazhime, veç këtyre kam punuar edhe në edicionin e parë të Mitrovica International Jazz Days, që ka qenë një javësh tepër pozitiv për qytetin e Mitrovicës, për vendlindjen time. Mbrodhi shumë njerëz, jo vetëm nga Mitrovica, po nga gjithë Kosova, madje patëm mysafirë edhe nga Shqipëria dhe Maqedonia. E kujtoj dhe me keqardje madje që nuk ka mundur do të vija, po kanë qenë fix ditët që nisi sezoni i ri televiziv këtu tek ne dhe ishte pa mundur për të marrë pjesë dhe për të ardhur për të shijuar. Ka qenë fix fundjava për para se të niste sezoni televiziv. Pikrisht. Dhe me thënë të drejtën ka qenë deri tash një vit me plot aktivitet dhe jam e lumtur për këtë, pa dyshim që dëshira është shumë e madhe që të punosh vazhdimisht, por natyrisht edhe dëshira për të qëndruar atyre që i ketë të shenë pranë është. Si që ishte familja, pra një vit rikëthim në punë, në që ose mund të themi i Rona Nishliut, në bas disa viteve të rejqet që si që the ishin të qëllimshme. Dohet kaloje kohën e plot, 24 në 24 me fëmijët. Një periudhë që të bëri të mendoje, të reflektoje, cilat ishin ato, ku dhe unë, mendimet të orve, vetëm me fëmijën që ke kuptuar disa vlerat të tjera, të kanë ndryshuar nga Ronën e përpara se të bëjë nën me atë që është sot. Po,
e vërtet që ka qenë një periudhë reflektimi, sidomos kur edhe Covidi e pushtoi, si më thonë, të gjithë planetin dhe na dha një mësim shumë të mirë dhe na bëri të kuptojmë që asgjë tjetër përveç shëndetit dhe të kemi të afërmit ata që i duam fort, që i kemi përreth, të kemi shëndoshë mirë, asgjë më e rëndësishme në këtë jetë se kjo vërtet nuk është. Këtë kemi ditur gjithmonë, po sikurse Covid na e ktheu prapë vëmendjen aty prej ku kemi lindë, kemi dalë, sepse që prej nesh edhe që për shkak të shumë impenjimeve, aktiviteteve, dëshirave të mëdha që i kemi ndonjëherë harrojmë edhe të përkasim aty ku në fakt do duhet të ishim më shumë. Mm-hmm. Dhe të drejtën, ky ka qenë reflektimi kryesor, por jo vetëm Covidi, po gjithsesi lindja e vajzës ime mua më ka ndryshuar. Mund ta pranoj. Më ka ndryshuar mjaft shumë te priorite. Në çfarë aspekt, për shembull, për të qenë pak më konkret. Çfarë ka ndryshuar konkretisht te Rona mbasi u bë me vajzë? Në jetën tonë ndodhin disa gjëra, kur ne fitojmë diçka, sikurse në rastin e lindjes ose në momentet kur humbim diçka, në momentin kur humbim diçka që kemi shumë të afërt, shumë domthonë diçka të zemrës, ndodhin disa ndryshime në qenjen tonë, edhe normalisht që mëmësia besoj që secilin individ e ndryshon edhe si individ, do më thënë, në një formë të veçantë, por edhe në një formë të përgjithshme, si që ndryshojnë të gjitha gratë përgjithsisht. Qartë. Mendoj që përgjithësia automatikisht transferohet diku tjetër. Dhe në rast, deri në atë moment, ti ke qenë, pa dyshim ke pas vetën, në rend të parë, ambicjet tua, planet tua, aktivitetin, punën, që nuk po them se duhet të shpërqendrohesh nga ëndrat e tua, po gjithsesi përgjegjësia konkrete është tek dikush tjetër, do të thonë bie mbi dikë tjetër. Dhe padyshim që të shoh një qenie të vogël të cilën aq shumë e ke dashur, edhe e ke aty përpara, është aq e vogël, është aq e brisht, është plot dashuri, është e pafuqishme dhe ti duhet të jesh aty për të. Kështu që kjo vërtet më ka transformuar në gjitha dimensionet që mundshme. Dhe thjesht më duket që çdo moment të cilin e humb, e quaj të humbë çdo moment të cilin e shpenzoj larg dyfmi. Dhe pak a shumë është edhe e dhimbshme, është edhe e vështirë, po gjithsesi ne duhet edhe të punojmë, të jetojmë, jeta vazhdon edhe duhet të jemi aktiv, që edhe ata të jenë më mirë, edhe ne të jemi më mirë se sa më të realizuar që jemi, normalisht që jeta merr më shumë kuptim, ka më shumë larmi. Qartë. Dhe na përmbush. Po këtë ti e kuptove mbas sa vitesh që mund të rikthehesh, domethënë mbas 4 sa vite u bën? Unë e kuptova sepse dëshirën për të punuar me muzikë dhe për të qenë afër njerëzve gjithmonë e kam pas prezente, por thjesht nuk e merja dot vendimin. Por dëshirën për të qenë prezente, për të punuar, kuptova, domethënë nuk u desh shumë kohë, por thjesht nuk po e merja dot vendimin që të shkëputesh ra, sepse më dukej që për shembull Noa kishte shumë nevojë për mua se sa Bardhyli, sa djali. Jo, se sa nevoja e të tjetë. Punës, e qartë. E qartë. Me gjitha të, në një loj kuptimi ti besoj që e ke ushtruar gjatë gjithë kohë zanatin tënë, sepse një mama këngëtare, imagjino sa shumë mund t'i kesh përgëdhelur duke u kënduar. Nuk e di, dua të jem kështu shumë e sinqert me ju, nuk është që ju kam kënduar shumë fëmijëve, nuk e di pse, o nuk ka qenë pjesë e rutinës tonë të përbashkët, domethënë ajo pjesë, nuk e di pse, edhe pse për shembull në të dyja, nëse me Bardhylin jo, por në shtatzënin e parë, për shembull me Noën kam qenë shumë aktive, kam realizuar albumin tim të dytë, kemi pas shumë prezantime, performanca, pra gjithë shtatzënia e parë,
ka qenë Noa, dhe më thëmë brenda me, ka qenë pjesë shumë aktiviteteve. Edhe, po, pavarësirë që Bardhyli, dhe më thëmë, gjithë shtazënia ka shkuar mbyllur në shtëpi, dhe normal me ato ato kufizimet që kemi pas për shkak të Covidit, prapë se prapë të dy, edhe Noa dhe Bardhyli vrehet që ka një prirje për muzik, ka një dëshirë për muzik, për të kënduar, për të vallëzuar, për të shijuar muzikën. Pavarësisht që unë nuk ju kam kënduar shumë, i kemi kënduar këngët e fëmijëve bashkë, kur ata për shembull nisën të flisnin fjalët e para ose të këndonin ose të shfaqin atë interesin e parë për muzikë, po jo si ju kam kënduar kur kanë qenë foshnje, domethënë kur kanë qenë tepër të vegjël. Sa interesant. Ne që s'ja themi kësaj gjë edhe prap mundohemi ta zhvillojmë disi me tonën këtë aspekt gjatë orëve të vona të darkës. Ndërsa në rastin tënd, jo, është diçka që kështu ka rrjedhur natyrshëm, pra nuk është se ka një një arsye tim apo diçka nga pas. Jo, s'ka një shpjegim, nuk ka një shpjegim asnjë lloj arsye, asnjë lloj arsye nuk qëndron prapa kësaj, thjesht ka qenë një proces tipër i natyrshëm, kjo ka ndodhur me ne, për shembull. Besoj që ka edhe në anë të tjera të cilat ndoshta nuk ju këndojnë në vazhdimësi ose shumë fëmijëve të tyre. qartë. Megjithatë, vendose të rikthehesh, ta bësh këtë shkëputje nga dedikimi me kohë të plot për fëmijë dhe të kthehesh në skenë. Prej një viti tashmë dhe një vit më pas, bësh gati për të qenë edhe në skenën e Tiranës me një band jazz si në vitet 30-40. Me një repertor që çfarë nuk mund ta thuash ti më shumë tani lidhur me atë që mund të shohim të hënën. Kjo është një koncept në fakt i cili shpërfaq traditën muzikore shqiptare të gjitha rajonit, po thuajse, dhe për dallim nga projektet e tjera të cilat kanë qenë totalisht të dedikuara në muzikën shqiptare, këtu kam futur në program edhe dy këngë të repertorit tim. Kam dhe dy mysafir të veçantë, të cilët do të na shkojnë në koncertit, ndërkaj jam shumë e fat që si orkestër kam arritur që bashkë me dirigentin e Don Ramadani të kombinojmë disa miq dhe muzikantë të cilët vërtet janë të shkuar në bandet si Maqedoni, Kosovë dhe kryesisht vinë nga seksioni i frymorëve dhe ritëm seksioni është një karakteristik e orkestrave ose big bandeve janë të bajtur për para në përgjithje kur shkëllohej muzika jazz në atë format në qytetet e industriale kryesisht në Amerikë. Ideja ka qenë që të frymëzohemi nga ajo rrymë edhe të gërshetojme muzikën e bukur qytetare. Dhe është kënaqësi e veçantë që këtë program ta sjellim edhe në Teatrin e Operës dhe Baletit dhe dua të shfrytëzoj rastin që të falenderoj disa partnerë mbështetës të cilët vërtet pa të cilët vërtet kjo nuk mund të ndodhte. Është një organizatë që merret me aktivitetet kulturore në Tiranë, Simho Art, Ministria e Kulturës që ka qenë një mbështetës i fuqishëm i kësaj nisme. Bashkia e Tiranës me kryebashkiakun Lali Erin, pasaj Teatri Operës dhe Baletit dhe RTSH, të cilët i falenderoj për mbështetjen e këtij aktiviteti, si dhe dua të falenderoj të gjithë ata të cilët kanë prerë biletat dhe do të jenë pjesë e aktivitetit të hënën. Është shumë pranë me fillim në orën 20:30. Qartë. Nuk do përja shumë të zbuloja me qenë se gjithka duhet shijuar, duhet parë dhe përjetuar kështu drejt për së drejti. Me gjitha të njërit prej atyre bashkëpunëtorve të tu në vite që është miku ytë, miku im në të një të nko, nuk i pritej deri të hënën për ta bërë këtë përshëndetje. Ndjekim. Okej. Okay. Rona e dashur, po të përshëndes nga një vend tjetër. Unë e di që ti ke koncertin edhe është fat që unë do jem në Shqipëri atë datë. Më vjen shumë mirë që po rikthehesh në Tiranë me diçka të bukur. Jam shumë kurios
dua të përshëndes ty edhe të gjithë muzikantë që do luajnë me ty. Kujtoj shumë gjëra të bukura që kemi bërë bashkë dhe që do të bëjmë bashkë. Të përqafoj nga larg. Gentrushi, maestro Gentrushi në këtë përshëndetje, mish prej kohësh. Rona. Mish prej kohësh me Gentin praktikisht, Genti ka qenë gjithmonë tepër për kras i imi edhe në ato fillimet kur organizon të netët magjike në Top Show, kanë qenë emisione fantastike ato. Dhe me Gentin praktikisht kemi njës projektin e parë me motive tonat në variantin duo, kemi koncertuar bashkë qëtartu dhe vërtet është një prej muzikantëve për cilët, me të cilët në fakt duhet të krenohemi që e kemi, sepse ka bërë me këmbgulje, ka vazhduar punën në një sektor që nuk është as pak i thjesht, edhe e përgëzoj që ka arritur që veç tjera, do të thënë, veç se ka ka punuar në krimtari, ai ka arritur që të frymëzoj brezat e ri, madje të kontribuojë edhe në Akademinë e Muzikës në Tiranë, duke krijuar big bandin e të rinjve. Edhe një deg të jazzit për cilin kemi folur edhe në ftesë në pesë. Krenari për që kemi Gentin, krenari që të kemi edhe ty, Rona Nishliu, dhe që kemi mundësinë të shijojmë ditën e hënë. Nuk e di nëse ke një fjali të fundit për gjithë publikun tënd, sepse minutazhin e kemi diktatorin më të pakëndshëm ne në televizion. Gjithsesi ju falenderoj pafund, fillimisht ty Bieta për krahjen e këtij koncerti dhe që na dhat hapësirën për të folë. Për ne çdo sekondë dhe çdo minutë është tepër i vlefshëm, kështu që mirënjohëse pafund. Çka do të them për fund, përveç mirënjohjes, falënderimit, mbes me shpresën që do të shihemi me ata që e pëlqejnë muzikën që kam kultivuar gjithë këto vite. Unë doja t'i kam tepër të rralla, do të thënë nuk preferoj që t'jem shumë prezente me aktivitete. Besoj që pas këtij koncerti prap nuk do dukem si më thënë me aktivitete të tjera, kështu që kam shumë dëshirë që të gjithë ata që pëlqejnë kombinimin e muzikës jazz me muzikën e vjetër shqiptare, ata që më kanë përcjellur ndër vite, të jenë të pranishëm në sallë, besoj që do të jetë një përvojë e vlefshme muzikore për ata që do të jenë aty, po për ne do të jetë patjetër. Ju falenderoj dhe shpresoj të shihemi. Absolutisht, për të gjithë ne, unë do të jem gjithashtu aty dhe me ziç po pres që të shohim performancën dhe gjithë koncertin e ditës sonë. Falenderoj shumë Ron që ishim së bashku. Turoj suksese dhe mirëardhës në Tiranë. Të përshëndes gjithë mirat, se ndërkohë është në ditët e fundit të provave për përgatitje për Tiranën. Do shkojmë në një ndërprerje publicitare dhe pas pak do të kalojmë tek showbizit e disa lajme që i kanë tronditur këtë showbizin ton, portale, ndjekësit me gjithë sa ndodhë dhe zhvillohet në këtë aspekt shumë të rëndësishëm të momenteve që kalojmë me njëri tjetrin dhe që marri me japim lidhur me atë se çfarë ka bërë një VIP, çfarë ka bërë dikush tjetër, pse kështu e pse ashtu, pse i preu flokët Kiara tani që është atzana, do i rriten më apo jo, pas publicitetin pjesë në dytë.